Procesi i dëmshpërblimeve për ishtë të përndjekurit politik në përgjithësi ka ecur mirë, pavarësisht disa problemeve që mund të jenë paraqitur. Në të njëjtën linjë, është dhe kryetari i kësaj shoqate në Shkodër, Zenel Drangu, i cili shpreh se vonesat në procese janë shfaqur si shkak i mungesës së dokumentacionit, ndërsa evidenton vështirësinë e gjetjes së certifikatave të të pushkatuarve të vitit 1944. Vonesat në procese janë për arsye dokumentacionit, se çështja e pushatuarve ka problem bëllë, se ka njësë janë pushatum me i fjarë që ishtë në vitin 44 në nënord 44-shit. Mirë pa, është mungesa në dokumentacionit sa shumë vështërsi më e gjithë certifikata. Dhe kja ka hasë vështërsi të mlaja për qeshtjen e bëmjet dokumentat. Dhe si rezultat, kanë met pa morë dhe kisim. Drangu në vizon se dhe pse fondi është i pamjaftueshëm, i miratuar nga qeveria për familjarët, procesi vjen me rregullsi, ndërsa do të shpëndahet 6.000 vetve. Për tonë një të vërtet, ta një atë fond që kanë lonë fond i pamjaftueshëm, por e kanë shpërdo me rregullsi. Pra, kanë lonë 6 milion për familjarë, kanë shpërdo 2 milion, pra për kishtë parë, një pjesë e modhe që ka kënë pa i marë të përshkatu më përgjysh, dhe kishtë e dytë që kanë dalë rrëth 3.000 emna për me marë kishtën e dytë. Pra qësë sëjtë do të marrin kishtë parë dhe kishtë dytë familjartë janë 6.000 vetë. 20 milion dolarë është shifra për gjatë 3 viteve të arshme që do të shpërndahet të dënuarve të komunizmit, nga kjo shifër për tre shikimtarë do të ketë 6 milion. E thënë më qartë, nipri dhe mbesat duhet të presin gjatë në rallë për të marrë pak të një këst. Aktualisht, mungesa e parave nuk është problemi vetëm për këtë kategori, por është dhe mosplotësimi i mirë i dokumentave. Këta të fundit duhet të paraqiten pranë sektorit të pagave për dorëzuar, dosjen e plotësuar dhe tashmë me shpresën se ligji në parlament nuk do të ndryshojë.